Në thellësitë e maleve shqiptare dhe në rrënojat e kështjellave të lashta, fshihen legjenda që kanë magjep surpreza të tërë, histori për thesare të humbura, art të fshehur dhe pasuri të paimagjinueshme që presin të zbulohen. Këto rrëfime nuk janë thjesht mite, ato janë pjesë e trashëgimisë kulturore të Shqipërisë, duke përfshirë figura si Ali Pash Tepelena, Gjergj Kastrioti Skënderbeu dhe piratët e Mesjetës. Ali Pash Tepelena, Pashai që la pas një mister të artë. Ali Pash Tepelena, i njohur si Luani i Aninës, ishte një nga figurat më të fuqishme dhe enigmatike të shekullit të 19 në Ballkan, me një ndikim që shtrihej nga Shqipëria në Greqi. Ai ishte i njohur për pasurinë e tij të madhe dhe ambicjet e pakufizuara. Sipas legjendave lokale, Ali Pasha fsheu një thesar të madh ari dhe bijuterish në vendlindjen e tij, Tepelen. Kështjella e Tepelenës, ndërtuar dhe zgjeruar nga vetë Ali Pasha, është një strukturë mbreslëndse që dominon luginën e Vjosës, me mure të gjëra deri në 5 metra dhe kulla të shumta. Ajo shërbente si një qendër administrative dhe ushtarake. Megjithatë, pas vdekjes së tij në vitin 1822, shumë besojnë se thesaret e tij mbeten të fshehura në ndonjë nga dhomat sekrete të kështjellës. Një tjetër legjend lidhet me fshatin Vasiliqi në Greqi, ku thuhet se Ali Pasha fsheu rreth 30 tona arë dhe bijuteri për nder të gruas së tij të dashur Vasiliqis. Pavarësisht kërkimeve të shumta, thesari nuk është gjetur kurrë, duke shtuar më tej misterin rreth pasurisë së tij të humbur. Skënderbeu, heroi që la pas më shumë se një trashëgimi. Gjergj Kastrioti Skënderbeu është heroi kombëtar i Shqipërisë, i njohur për rezistencën e tij të palëkundur kundër perandorisë osmane, pas çlirimit të Krujës në 1443 dhe formimit të lidhjes së Lezhës në vitin 1444, ai udhëhoqi një luftë të gjatë dhe të suksesshme për më shumë se 2 dekada. Përveç aftësive të tij ushtarake, Skënderbeu ishte i njohur për menaxhimin e burimeve financiare të principatës së tij. Ai mbante llogari të detajuara të ardhurave dhe shpenzimeve, duke siguruar që ekonomia të mbështetej në përpjekjet luftarake. Pas vdekjes së tij në vitin 1468, trupi i tij u bë një varrim solem në Lezhë, megjithatë legjenda tregojnë se ushtarët osman, duke besuar në fuqinë e tij të jashtëzakonshme, morën eshtrat e tij dhe i përdorën si talismane, duke shtuar një tjetër stres misteri rreth figurës së tij. Piratët e Mesjetës, uqërit e detit dhe thesaret e tyre të humbura. Në shekullin e 15 deri në shekullin 19, bregdeti shqiptar ishte një qendër e rëndësishme e piraterisë në Mesdhe. Piratat shqiptar, veçanërisht ata nga Ulqini, ishin të njohur për sulmet e tyre ndaj anijeve tregtare dhe për aleancat e tyre me fuqitë ndryshme të kohës. Një nga figurat më të njohura ishte Haxhi Aliaj, i cili fitoi respektin e popullsisë lokale duke ndarë plaçkën e tij me fshatarët. Ai u bë legjend për rezistencën e tij kundër flotës së përbashkët veneciane dhe britanike, pavarësisht se ishte i tejkaluar në numër dhe armë. Sot, një nga shpellat më të njohura të bregdetit shqiptar mban emrin e tij, duke kujtuar historinë e tij të jashtëzakonshme. Thesaret e piratëve shqiptar besohet se janë fshehur në shpella dhe vende të izoluara përgjatë bregdetit, duke pritur të zbulohen nga aventurierët e guximshëm. Një trashëgimi që sfidon kohën. Legjendat për thesaret e fshehura në Shqipëri nuk janë vetëm tregime të së kaluarës. Ato janë pjesë e identitetit kombëtar dhe dëshmi e një historie të pasur dhe komplekse. Nga Ali Pash Tepelena dhe Skënderbeu te piratet e Mesjetës. Këto histori na kujtojnë përpjekjet, sakrificat dhe shpresat e paraardhësve vetan. Nëse ndonjëherë ndodhemi pranë kështjellës Ali Pash Tepelenës, rrënojave të Lezhës apo brigjeve të Ulqinit, ndaloni për një moment dhe dëgjoni zërat e së kaluarës. Ndoshta në heshtjen e maleve apo në shoshërimat e valeve, do të dëgjoni përshpëritjen e thesareve të humbura që ende presin të zbulohen.